të gjithë tek parlamenti. Është dita që shqiptarët të ndëgjojnë zërin e tyre. Kjo thirrje Sali Berishës nuk u dëgjua. Protestës së thirrur para parlamentit nga demokratët me synimin për të kundërshtuar buxhetin që po diskutohej brenda sallës plenare, ju përgjigjën vetëm një grusht mbështetësish. Të pak të qenë simbolikat për të kundërshtuar buxhetin, disa pankarta dhe thirrje të protestuesve kundër Edi Ramës. Në podium nuk u ngjit asnjë nga figurat qendrore të PD-s, vetëm disa fjalime dhe një ekran, nga ku ndiqeshin diskutimet brenda kuvendit të deputetëve. Mes tyre të fundit qenë të pak deputetët opozitar, që u bashkuan protestës për pak minuta. Tonze ishte parashikuar të zgjasë deri kur në kuvend të ngriheshin kartonët për të votuar buxhetin. Protesta u mbyll pas vetëm një ore gjysmë me thirrjen e vetme, shihemi herës tjetër.